Po, do më thonë, kjo është momenti final i një shtëpie të parafabrikume, ajo forma si duke, do më thonë, ideja të njerës është që një shtëpie e parafabrikume duhet mu duk prej drunit, që është edhe mundshme, po e vërtet asaj është kjo dukja që kemi prapa. Çka po dallon kjo prej një shtëpie tradicionale? Po më duket identike, nuk po mundem unë me vrejt dallimin mes tyre. Saksisht dallimi i saj domethënë është te vlerat e energjisë. Mbas pari, domethënë dallim vizuel pothuajse nuk ka, realisht edhe nuk ka. Po vlerat e energjisë janë të ndënuar me shumë atë nal, domethënë kursimet në energji elektrike për ngrohje janë shumë të vogla. Përparësi ka shumë, ka përparësi edhe te shpejtësia e ndërtimit edhe gjitha këto. Momentalisht tregu kosovar nuk është ai tregu që e kërkon këto, për shkak ndoshta edhe të kostës, ndoshta edhe pak edhe mentaliteti i jon që duhem shtëpi të fortë, ndoshta edhe pak prej luftrave që i kemi pas më herët, domethënë e kemi të ngulitën thellë në trunin ton që duhet një shtëpi më kon shumë e fortë, po për banim të kohës moderne kjo është shtëpia ideale. Nëse ju pyes për tregun ton, sa shtëpi të tilla e keni ndërtuar deri tani? Brenda këtyne viteve, do më thonë pëthu që 9 vite tash, prej fillimit kompanis, kemë bo ndoshta 4-5 ndërtime në tregun Kosovar, gjitha prodhime tona kanë qenë për eksport. Për eksport. Po. Ju përmendet që nga Zvicra keni arë dhe keni bo investime në Kosovë, keni fillu një profil të ri të kësaj industrie. Pse po. Vendoset të bëni një investim në Kosovë? Kishit ndonjë arsye më të veçantë? Po tash arsyet na gjithë shqiptarët që jemi nëpër Evropë, ideja jonë finale është më u kthy në vendin tonë edhe me dhon kontributin tonë edhe me vdek në vendin tonë. Arsyet mund më kon do shta dhe financiare, sigurisht që financiare se tregu fuqia punëtore në Kosovë është më lirë. Realisht në atë ku ishte më lirë se sot kanë ndryshu gjanat. Edhe mundësia ndoshta me i dhonë pak përkraje edhe njerëzve të rrethit, do më thonë, nëse se cilët që jetuem jashtë venit, kemi familjar shumë në Kosovë, gjendja ekonomike e tyre në atë kohë ishte ma e dobët, edhe kjo ka qenë njona prej shumë arsyeve pse kemë marrë këtu. E keni biznesin vendlindje, jetoni ju këtu? Aktualisht jo, adresën fikse e kam në Zvicër, do të thon gruan edhe fëmin i kam në Zvicër, fëmia shkollohen, gruaja punon. Unë kam vet as në Kosovë, as në Zvicër, do të thon lëvizje. Po, a është e vështirë për ju kjo lëvizja? Po sigurisht që po, sigurisht që po, sidomos kur kemi fëmijë, koha kalon, fëmijëve ju mungon koha e humbën që ne nuk mund me ja përkushtuar atyne. Është zërë me menagju, po një farë forme po arri me pas një farë barazimin në kohën dhe në gjitha këto gjona. Visar, gjithë këto qëfar ju nevojitën materialet për ndërtimin e një shtëpie të parafabrikuara, janë materiale që ju i keni në tregu në Kosovar, apo gjithë shka importohet nga shtetet e tjera për ndërtimin e shtëpive të tjera? Londa parë në mos modhe vjen prej jashtë. Më thonë që kur druni vjen prej Austrije, ka materiale tjera që vinë, më thonë që kura izolimi aty prej Gjermanie. Kryesisht, më thonë, Londa parë është prej Evropës, vetëm puna e dorës është Kosovare. Kosovare, ku i eksportoni kryesisht, në cilat shtete janë më të kërkuar? Në vitet e para, punës tonë ka qenë kryesisht Zvicra, ta shkëto vitet e fundi, dhe më thonë, përfshin Evropën në përgjithësi. Gjermania është treg shumë interesant për neve momentalisht, Zvicra po se po, po edhe shtetet tjera si Luksemburgu, Belgjika, Holanda, Austria, Franca, më thonë, në përgjithësi janë këto vende ku eksportojnë. Sa arrini të plotësoni kërkesat e tyre, sa e keni kapacitetin e prodhimit jo? Kërkesa është më e madhe si kapaciteti. Momentalisht kërkesa është më e madhe si kapaciteti, tash këtë vit na jemi të përgatit me hap kapacitete të reja. Po, jo saksisht në këtë vend, po në komunën e Pejës prapë se prapë,
jemi të bo përgatitje edhe për 10.000 metra katror, dhe më thonë halë prodhimit, që që prej vitit që vjen, po besoj që kemi më konë shumë ma solidë dhe ma, me ju përgjigjë kërkesave tregut ma mirë. Kjo do t'ju shtojë kërkesat juve realisht edhe me zgjerimin e hapësirës, me hapjen e pikës së re, edhe me numrin e punëtorve. Sigurisht numri punëtorve. Neve pa punëtorë nuk mund të bëjmë asgjë. Domethënë punëtorët është gjoja kryesore që e mon punën gjallë. Problemi vetëm është që ka rënia mos madhe dhe kanik, tani është problemi edhe tjetër të fuqia punëtore që e kemi problem me gjetë punëtor të kualifikuar. Edhe kjo pjesa tjetër, në qenë se gjindemi në regionin e pejës, rinia sot me pej lypë qendrën, në më thonë, edhe po migrojnë për mrena Kosove ka Prishtina, dhe kemë ndoshta punëtorë të kualifikum halam ma zërë me gjithë në këtë pjesë. E si po gjindeni ju në rastet e tila? Po jafconi vetë në vendin e punës, punëtorë që ju i zgjedhni për kompania, po si? Në mos madhe, punëtorë që i kemi përzgjedhë, dhe më thonë, janë punëtorë kanë qenë punëtorë të pa kualifikum që janë formu me kohë në kompani. Edhe kështu po vepruem edhe në këtë periudhë. Me liberalizimin e vizave, a ke pas punëtorë cilët janë largu nga kompania për të shku drejt perëndimit? A ka prek kjo drejt për drejt kompanin tuaj? Jo, te kompania jonë drejt për drejt nuk ka prek, nuk po besoj që është kanë pas ndonjë arsye për më largu, me qënë se konsideroj që kushtet e punës i kanë të mirat, më thonë punojnë 4 ditë një javë, i kanë sigurimet, i kanë gjitha këto gjona. Sa i përket pagës, kur nuk është e mjaftueshme, besoj që është pagë e mirë, po jetë më pa, më thonë tash të kapaciteti se cilit punëtor, ne jemi prej atyne që mundohë mjë avonë mundësin, edhe sa ma shumë që taftësuat se cilë, dhe më thonë atë terë është, dhe më thonë për të mirën e tina edhe për benefite financiare. Momentalisht kjo që ka përshuam tani është domethënë një ngarkesë që shkon, është e destinuar për Gjermani, shkon dikon në rrethinën e Bonit të Gjermanisë, është një shtëpi familjare. Momentalisht kanë bërë fillimin e ngarkimit këtij projekti që parashihet javën që vjen në montu në vend punishte. Duhet punëtorët nga këtu të shkojnë ta montojnë atje? Jo, ta finalizojnë komplet apo jo, vetëm e dorëzojnë si? Punëtorët tonë, dhe më thonë, janë punëtorë vetëm prodhimit. Punëtorët që i kemi në Kosovë nuk i nxjerrim nga salla e prodhimit. Montohen me ekipe tjera, dhe më thonë, që janë vendase në Gjermani. Sa punëtorë i keni aktualisht, Visar? I kemë diku 27 ose 28 në qoftë jam i sakt. Momentalisht, kjo është gjithë hapësira prodhuese. Çka për një shtëpi të parafabrikuar bëhet në këtë vend? Gjithë çka bëhet në këtë vend. Domethënë i kemi dikon hapësirë prodhuese ofër 3000 metër katror. Përveç hapësirës jashtme ku e përdorim atje për edhe si stok, domethënë na u ka reduktuar hapësira dhe për këtë arsye e kemi vendosur për investime të tjera dhe për zgjerim më të djeshëm. A i keni teknologjinë adekuate për këto prodhime? Teknologjia nuk ka fund, po mendoj për këtë punë momentalisht jemi gojat pregaditën. Këtu e kemi pjesën ku është makineria CNC, dhe më thonë është makineri robotike që funksionon, më thonë, me komanda numerike. Pregaditet projekti, dërguat informata tek maqina, edhe një punëtori vetëm duhet të ngarkoj maqinën. Maqina e punon gjitha opcionet edhe detyrat që ju kanë dhënë, edhe vetëm largohet nga ona tjetër. Prej këtu kalon te tavolinat e punës që gjenden atë pjesën atje, edhe bëhet montimi i
secilës pjesë, secilit murë, më thonë pjesë për pjesë, element për element. Kalon këtë anën tjetër ku bëhet izolimi edhe suvatimi edhe ngjitja drejtoreve dhe bëhet i gatshëm për eksport. Visar, mund të themi që ju jeni ndër të parët në vend që keni fillu me prodhimin e këtyre llojit shtëpive. Sa ka qenë vështirë ndërtimi i gjithë biznesit që nga koha kur ju jeni kthyer nga Zvicra për të filluar investimin në Kosovë? Fati i mirë i jonë ishte se ne jemi marrë me këtë lloj veprimtarie në Zvicër më herët, por që elementet e parafabrikume, këto që i pam të ngarku tash në kamion, këto e kemi ble në shtetet tjera, si që është Kroacia, edhe kemi shqit si produkt final në Zvicër. Do më thonë, mundësia jonë për me kriju diçka në Kosovë ka qenë maj letë si kur dikush që është vendas, për faktin që neve të regon vetëm sa kemi pas të krijum. Edhe jo në këtë mos sa kemi sot, po për atë kohë ka qenë e mjaftushme edhe arsyshme për më ardhën me bo investimin në Kosovë. Po si investitor ti je llogarit ndërkombëtar në këtë rast kur ke ardhur të investosh në Kosovë. A ka qenë pritja e duhur? Cilat kanë qenë kushtet për ju që janë ofruar në atë kohë? Realisht, na krejt që kem kriju vet, nuk jem shtet, dhe më thonë, naskon, edhe nuk kem pas kërkesa specifike për naskon. Dhe më thonë, krejt që kem bësht, e kem regjistru normalisht biznesin, edhe nuk kem prit që të kemi ndihma tjera nga shteti, po e kem fillu individualisht. Ndërkohë tani, dhe më thonë, kam pas interesim edhe të shtetit me ndaj projekt investimi, do më thonë subvencione. Makinerin që shojmë këto është një përqindje, është edhe donacion, do më thonë është bashkëfinancim me bankën, me Komisionin Evropian. E kemi makineri tjera që janë me bankën evropiane. Do më thonë ka pas mbështetje edhe prej organizatave si që është USAID Amerikan. Ekspozita në Panajire, domethënë, kanë marrë pjesë Gizi Gjerman, Kiesa, që i vjen qeveria. Na kanë ndihmu me prezencën, na kanë ndihmu në publicitetin që e kemë pasë nevojshëm në për Evropë. Na kanë ndihmu edhe me pagesat të shtandeve të ndryshme, domethënë, hapsirave, promovuse që e kemi pasë, sidomos shpesher në Bazel, po jo vetëm, kemë pasë ekspozita edhe si që ishte kjo e fundit, para 10 dite në Zagreb. Të më thonë, këto janë ato mbështetjet që i kemi marë e që janë konë shumë domosdoshme dhe që jemi falenderus. Të më thonë, fal këtyne mbështetjeve, ne jemi sët që jemi, edhe industria e drunit në përgjithsi është kjo që është. Nga prezentimi i këtyre shtëpive në këto ekspozitat e ndryshme ndërkombëtare apo në Panajire, si do të që t'i quajmë, cilat kanë qenë komentet që janë pritur këto? Po, komentet kanë qenë shumë pozitive. Do më thonë, kur lajmërohesh për një ekspozim ndërkombëtar, do më thonë, ti ato brengat për më dalë mirë i ke gjithmonë. Edhe njerëz presin me padurim me po e kanë një farë dhe ata, njerëz do më thonë, që janë miradashës të Kosovës, presin me po diçka mirë, po e ka një farë brengë që mos pëdel diçka keqë. Ekspozitat, sidomos këto të këti viti, kanë qenë diçka spektakulare, që kanë bo një bujë shumë të modhe, kemë dalë shumë mirë, kemë dalë si bashkësi e kompanive, nër ombrellen e klasterit të shpive të parafabrikume dhe industrisë drunit, kemë dalë diçka të për mirë. Ka pas mrapa kërkesa shumë për oferta, ka pas edhe kontrata që janë bo, mu për shkak këtyne ekspozimeve, që është diçka shumë pozitive, edhe po besoj që edhe e ardhmja është shumë e mirë shkak i këtyne ekspozimeve që kemi pas. Si e vlerësoni zhvillimin e kësaj industrie, me qenë se ju tashmë keni bërë disa vite në këtë industri që punoni? Për zhvillimi ka qenë shumë i mirë, se në fillimet tona, industria drunit eksporti i ka pas dikon 30 miljard shifër vjetore. Edhe këto shifrat e vitit kalum të regojnë që industria drunit eksporton përafërsisht
mbi 1000% të asaj shifre. Më thonë që është, një rritje e gjashtë zakonshme për këto 5-6 vitet e fundit, edhe kjo nuk atë ndalë, dhe më thonë, prej sënë mrapa, vetëm sa ka mu dyfishu gjdo moment. Kualitet ka, në qoftë se vizitoni, se cilën fabrikë, qoftë e mobileve, qoftë e shpijave drunit, qoftë në industri drunit në përgjithsi, makinerit janë që në Evropë është ko gjazër me gjithë. Më thonë, cilësia është e mirë, makinerit i kanë të mira, kosovart e mira kësaj është që i kanë kuptu që pa mjetet mira, nuk ka punë të mirë. Edhe kjo përna bëndë sukseshëm. Ju pikën kryesore keni në radaft të pejes. Po. Sa ka qenë kostoja investimit e gjithë kësaj, a ju kujtohet? Tash me shifra kështu konkrete e kom pak problematike. Ndoshta për afërta. Ka pas etapa, dhe më thonë etap mas etapa që është punu, po paraforsisht ajo që shihet këtu, vlera investive është dikun rreth 3 milion. Me sa e keni fillu si fillim këtu? Me sa mjetë që keni investu si fillim? Realisht kemi fillu në një objekt më largë prej këtu, një objekt që kemi morë me qëra, me disa makineri gati primitive, po kemi mujtë me punu. Pëthuj se me gjepa zbrazët kemë ardhë, po vëllet në kemë postë madhë edhe sot jemi ku jemi. Do të thëtë, jo letë njës një biznes, por falë punës dhe angazhimit e ka këtë zhvillim. Edhe ju e keni gjithë këta. Sigurisht, kualiteti punës, angazhimi maksimal, korekcija në punë, dëbojnë sukses shëmë. Jo rastësisht kompanit o etin, o vinë. Më thonë, kjo është shumë rëndësishme në bomit biznes. Po në qofë se në ditët e sotme, ju kishit mendu të hapni këtë biznes, a kishit pas mundësi ose si mendon rrethanat ekonomike, me ato mjetet asaj koha, do të mund të hapni tani si fillim një start-up biznes të tilë, të këti profili? Nuk e besoj. Kjo është, kanë rru momenti, edhe pandemia ka bo dhe vetën, më thonë, tregu kanë ndryshu komplet, çmimet kanë ikë, komplet dhe nuk ma merë menja që e kisha morë guximin me fillu në ato kushte që kom fillu në 2015. A keni vështërsi në këtë industri përgjithsisht në vendin tonë? Po vështërsi përveç kuadrove nuk është që ka vështërsi të mëdha, tash kemi vështërsi më tepër sikur kompanit që janë të ngjashme që gjenden në Kroaci, Slovenia ose më lartë, që në Evropë, në më thonë atë nuk e kanë nevojën e doganimeve dhe gjitha këtë gjona. Neve kjo lloj byrokracie na hup edhe kohë, na hup disa dhe mjete, më thonë vonesat në për kufi dhe gjitha këtë gjona janë goxhazor të menaxhueshme, po prapë se prapë e kemë gjetë një farë rrugë matë vëllitshme për neve se qysh me menaxhu dhe po funksionan. Nëse flasim për krahjen përgjithsisht institucionale, për personat e tillë që vijnë nga Perëndimi, investojnë në Kosovë, po dhe për ata cilët dëshirojnë të kenë një biznes këtu. Si e vlerësoni klimën e biznesit përgjithsisht në vendin tonë, jo vetëm të kësaj industrie? Klima e biznesit nuk është e keqe, klima e biznesit është e mirë, pavarësisht prej qka flitet në kondet ndryshme dhe vështë të banalizoj më abetin në për kafe, në më thonë, ka një klimë biznesit, mundet mu bo biznes, sidomos mundesh mu bo biznes shumë lirëshëm edhe pa asë një loj pëngesin qoftë se dënë me bo biznes të pastër. Në momentin që je i pastër, në më thonë, bardha është në zezën, atëherë nuk sho nëj telashe. Kjo është një mostër në miniatur e totalit shpis, dhe më thonë
Në qoftë se flasim, kjo është një mur I fasadës me izolacione që I ka brenda, sigurisht që ka pjesën e drunit që është mrapa këti izolacionit. Pjesa jashtë me fasadës që duket sikur çdo shtëpi normale. E kem këtë pjesën e mes katit, në qoftë se shtëpia është me kat 2 ose plus. Më thonë kjo është se si punohet pjesa e mes katëve me izolacionet e nevojshme. Edhe pjesa e nën kulmit ose kati komplet edhe kulmit se si punohet. Më thonë kjo e shpjegon në përgjithësi atë farë konceptin e këti farë loj ndërtimit. Më thonë kjo është baza e një shpije para fabrikum. Visar, për temperatura, qoftë në sezonin e verës ose dimrit, kjo arrin të mbroj mjaftueshëm? Një koncept I këti lojt ndërtimit, vlerën e përqyshmërisë e të energjisë e ka më të mirën të mundshme. Dhe më thonë, në qoftë se ka pas nevoj me shpenzu 1000 kW rrymë për muaj, për ngrojet një shpije tradicionale, kjo eventualisht 350 nuk gudzën me kalu. Adi pe marrin kështu se shifrat nuk është... nuk janë ato, po në përqindje për afërsisht, dhe më thonë është kjo pëthuj se dyfish më pak shpendën energji elektrike për me ngro shtepin, se sa një shpi tjetër që pënuat në konceptin tradicional. Visar, a mund të ketë ndonjë arsye pëse s'kërkohet nga qytetarët e Kosovës kjo? Arsyeja pëse nuk kërkohet nga qytetarët e Kosovës, prapë se prapë këtina ka... Arsyet ndryshme po është edhe kostoja. Momentalisht, në Kosovë ndërtimi nuk ka najfar standardi të caktum se qështë duhet më ndërtu, edhe cila nërë me energjisë duhet më për cilë. Evropa e ka këta dhe për këtë arsyet në Evropë kjo kërkohet më tepër, përshka këse edhe shteti I shtynë, dhe më thonë, ndërtust për me ndërtu në atë sistem që më urujt energjia, edhe qytetarët e kanë kuptu vetë që faktura në fund mujtë me qenë sa ma e ullëtë. Dhe më thonë, kjo është kërkesa atyne. Me qenë se në Kosovë nuk I kemë këto lej standardës që kërkuen nga shteti, ndërtimi bëhet pa norma edhe ndërtuat dëbë për këtë arsye kjo shpi del me kostë të mashtë ma shumë se që një shpi me koncept tradicional. Tek ne është rëndësishme si Kosovar me punu dishka shpejt, lirë, me bo punë të kryme, po momentalisht këj koncepti jonë nuk I përshtatet fatkeqisht tregë. Kjo është shpija, kem pas përgjith një plan, një shpije familjare, sigurisht që kem pas idejnë me përdojnë për nevojat të administratës edhe të kompanisë, por që klientat që vinë me na vizitu të shojnë një ambjent shtepjak edhe të njën si në shpi. Edhe të kuptojnë saktësisht se si ishtë dashtë më duk një shpi e parafabrikume prej druri. Kjo e ka dhe një katë siper? E ka dhe I katë siper, po. Më thonë, kjo është pjesa e neje, salon, kuzhin, e ka një depo ofër kuzhinës që shumë e nevojshme, sidomos për familjet e Kosovës, më thonë, që kemë nevoja matë mdhaja. Në këtë katë e ka një dhomë, zyre, që do që të quajmë, banjo tush, edhe lokalin teknik, kunjën, makinat e lamjes, veni për hekurosje dhe gjitha këto, dhe më thonë, qëka I vynë një familje. Jemi në pjesën e katit siper të shtepis që realisht ishtë dashtë mu lugarit 4 dhoma gjumi edhe banjo
ai koncepti që e bojmë na, më thonë, ideja është mos më udalu që është shpi prej druni, po ajo ngrohtësia tjetë e një shpije familjare edhe të njemi mirë. Qëka është të rëndësishme me theksu është se një shpi tilë është ma shëndetshëm me jetu, për shkak se nuk ka lagështi, nuk ka myqet ndryshme, në më thonë, gjitha këto këlloj ndërtimi i eliminan, edhe është ndjesia e jetumin të është ma e mirë, po edhe është edhe ma shëndetshme. Sot tuk e pas parasysh gjithë këta 3 dhe 3-a që ka bëndy, cili do të ishte mesajë jotë për ta? Unë kësha pas shefqërinia e Kosovës, të kuptojnë që edhe në Kosovë ka mundësi. Nuk është Kosova, që do mos tani edhe paga mujore, nuk është shumë mrapa Gjermanisë. Mundësit janë të shumë ta, të zhvillohen, le të shohin një varforme tregun, më thonë, ekonominë private, le të shohin si vend pune. Fatkeqësisht, çdo i ri sot studion dhe shkon nëpër universitetet ndryshme, qëllimin final e ka punën e shtetit. Shteti ka disa vendet caktume të punës, që nuk mundet me pas ma tepër, se s'ka nevoj ma tepër, edhe duhet më këthy ka tregu privat, edhe me kuptu që edhe në tregun privat mundesh më jetu mirë, mundesh më morë edhe pagë të mirë, edhe mundesh më pas kushtet mira. Unë shpresoj që ka kompani shumë në Kosovë serioze, që ju ofrojnë kushtet mira punëtorve. Ne si pëndëncë është të rëndësishme me kuptu që punëtorin duhet me trajtu ashtu si që neve këshim pas qef me na trajtu dikush tjetër. Nëse me këtë loj mentaliteti i hymë kësaj loje, atëre gjithë kanë më konë knoqën edhe kemi me pas sukses bashkë. Kompania nuk funksionon pa punëtorë, kompania nuk është imja, kompania është e kolektivit. Nëse neve e kuptojmë se cili këtë loj konceptit bashkëpunumit, atëre se cili kemi pas sukses. Ju e përmande që familjen e ngushtë e keni në Zvicër. Vetë gjatë gjithë kohës jeni në levizje për shkak biznesit këtu. Cili do të ishte mesazhi juaj për fëmijët tuaj? Unë kam pak më vështirë, ndoshta edhe sikur tjerë, se kam shku pak më vonë, kam qenë edhe pjestar i luftës, edhe momenti kur unë kam ikë jashtë, kjo është mesazh edhe për këta të rritë që duhen më dalë jashtë, mos ikni. Momenti kur kam dalë unë jashtë, u konë moment më i vështirë, u konë në periudhë tjetër, po që kam bëne? Unë kam më linë fëmi në Zvicër që eventualisht, momentalisht, mundën mu qujtë halo shqiptarë kosovarë, po vjen një moment kur asimilimin e kam ndirë, edhe kjo është ajo brenga jeme e thellë, dhe më thonë asimilimin mi ka po djali 17 vite, eventualisht martuhet me shqiptare, dhe më thonë e kam shty vesh një halk ma largë asimilimin, po asimilimin e kam të dira. Gjithë kjo punë që e bëjë këtu në Kosovë, ideja ajo kryesore ka qenë që me kriju diçka në Kosovë që me ja bën të shishme fëmijëve të mi për mu kthy. Edhe shpresa jeme e madhe është që ata kthehen. Përndryshe, çka kum bë kur gjë.